vitit të 8. Nuk u bën bashk vetëm kur votuan amnistimin e të korruptuarve duke gënyer pa u skuqur se nuk do të liroheshin të dënuarit nga SPAK. Ata janë bërë bashk prej ditës që unë zgjodha të mbroja Partinë Demokratike nga halli personal i Sali Berishës, sepse Edi Rama e dinte dhe e di fare mirë që pa Berishën orët e tij janë të numëruara. Dhe prej 9 shtatorit, sa herë Berisha binte, Rama, oligarkët e tyre të përbashkët, mediat e tyre të përbashkëta ishin aty për ta mbajtur në këmbë, për t'i dhënë serumin, sepse pa ortakun e tij tranzicionit fillonte fundi politik i Edi Ramës. I qartë se fati i Berishës është fati i tij, pasi si nxënësi më i zellshëm i ish kryeministrit, korrupsionin madhor për cilin është sankcionuar Berisha, Edi Rama e ka kthyer në korrupsion kontinental dhe ndërkontinental. Si kryeministri me një qeveri hije në burg, si kryeministri që korruptoi agentin e FBI-s për të ngoditur mua, për të penguar rotacionin politik, ai e di se e pret një fat shumë herë më i hidhur se ai i Sali Berishës. Dhe alianca e tyre kundër SPAK është pikrisht pasojë e kësaj frike të Edi Ramës, i cili përdor hallin personal të Sali Berishës për t'ju kundërvënë drejtësisë që po forcohet në besimin publik edhe për shkak të mbështetjes së pareshtur të partnerëve strategjik. E në këto udhkryq ku ndodhet vendi, të vetëdijshëm për rrugën që kjo dyshe ka zgjedhur, na takon ne të kthejmë drejtimin e vendit në një rrugë të mbarë, larg humnerës ku po përpiqen ta çojnë Rama dhe Berisha. Prandaj në këtë moment përcaktues, ne kemi bërë zgjedhjen tonë. Do të jemi në krahun tuaj. Me një model politik ndryshe që nuk ka në fokus teatrin politik, por hallet, problemet, shpresat dhe dëshirat tuaja për të nesërmen. Këtë mendësi, këtë qasje që këta duan ta çrrënjosin nga ky vend, sepse duan të na mbajnë në debate shterp që e bëjnë politikën të lodhshme dhe të padobishme për ju, duke na detyruar që her pas here të merremi edhe ne me sulme e akuza që mbajnë vëmendjen larg çështjeve që ju interesojnë. Sepse nëse ata me votë thanë se janë mirë së bashku me Edi Ramën kryeministër, ne ju themi se Shqipëria meriton më shumë. Prandaj kemi shpalosur një program ambicios të cilin duam ta debatojmë me ju, për të folur për zgjidhjet që kemi dhe se si duam që vendi ynë të ketë mirë qeverisje, të ketë një qeveri që lufton korrupsionin, të ketë mirëqenie. Dhe këtë do ta bëjmë nga sot deri ditën e zgjedhjeve. Ata do t'i lëmë të kapur dorë pas dore me njëri tjetrin, ne do të merremi me problemet tuaja. Në këtë orë që kristalizoi aleancën e kësaj dyshe, është dhe ora të zgjerojmë aleancën e madhe të qytetarëve, të intelektualëve, pedagogëve, të profesionistëve të lirë, të studentëve, të fermerëve, të pronarëve, të përndjekurve, sipërmarrësve të ndershëm dhe qytetarëve të angazhuar që si ne mendojnë dhe ndjejnë se Shqipëria meriton më shumë. Ftesa ime është për çdo që do ndryshim, për çdo që do fundin e pandëshkueshmërisë dhe mbështet pa kushte SPAK, për çdo që beson në vlerat euroatlantike dhe mendon si ne, se asnjë parti në papajtueshmëri me perëndimin nuk do të vijë dhe nuk meriton të vinë në pushtet në Shqipëri. Ftesa ime pra është ndërtojmë sa më herët urat e bashkëpunimit që kur ora e përballjes zgjedhore të trokas, t'ju amarri me votën e lirë të qytetarëve gjithçka që ata por rreken të na heqin përmes votës së një parlamenti të kalbur që nuk ju përfaqëson ju, por interesat e kastës akoma të pandëshkuar të tranzicionit. Faleminderit. Zoti Basha, ju në më herët në argumentet tuaja që keni paraqitur për ndryshimet që u propozuan dhe u miratuan mbrëmjen e djeshme, keni thënë se gjykata kushtetuese i ka hapur lista tashmë dhe rrjedhimisht i bie që këto ndryshime janë si antikushtetuese. Në këtë argument do t'i dërgoni ju këto ndryshime në gjykatën kushtetuese? Po, faleminderit për pyetjen, Marile. Ju konfirmoj se ekipi i juristëve tanë, në bashkëpunim edhe me ekspert të njohur të së drejtës kushtetuese, po vlerëson antikushtetueshmërinë
e aktit djeshëm dhe po përgatit draftin e dërgimit të kësaj çështje në gjykatën kushtetuese. Ka nisur përgatitjet. Pyetja tjetër është me çfarë liste do të garoni në 2025-ën ju zoti Basha, sepse kemi parë edhe për momentin që ende ndryshe nga disa kolegë të juaj ende jeni pjesë e listës Partisë Demokratike në parlament. Ne do të garojmë gjithë betejën, bëhet që ne të garojmë një listë të hapur ku çdo kush që merr më shumë vota të përfaqësoj qytetarët, sigurisht duke respektuar kuotat gjinore, duke respektuar zërin dhe përfaqësimin e grave dhe zonjave shqiptare. Ndërsa çështja tjetër është e qartë, rekursi është dërguar, ne presim drejtësi një orë më parë dhe nëse drejtësia nuk vonon, është e qartë që Partia Demokratike e Shqipërisë, Demokratët Euroatlantik do të jetë lista jonë. Në çdo rast Alternativa Demokratëve Euroatlantik do të jetë në zgjedhjet e ardhshme. Po nëse zgjedhjet janë nesër, hipotetikisht, sepse partitë sigurisht e kanë një plan B. Edhe po të janë sot. S'keni si garoni nëse janë sot. Nuk e merr gjitha përgjigjet sot, po të jesh i sigurt që garimin ton nuk e ka në dorë Sali Berisha dhe Edi Rama, e kemi në dorë ne dhe ne do të jemi aty me alternativën ton dhe me ekipin ton. Faleminderit.